السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në botë ka shumë lloj kuvendesh, ose mund të themi kuvendet e ndryshme kanë qëllime të ndryshme. Disa kuvende mbahen për të dhënë këshilla, në cilat jepen këshilla për çështjet e kësaj bote, qofshin për të qeverisur, qofshin për synimet e politikanëve, ose për arritjet ose objektivat e tregtarëve, ose edhe për lojrat, për zbavitjet. Pastaj ka edhe kuvende që mbahen për shkencën, kanë këshillin e tyre për të organizuar programe argëtuese. Njerëzit mblidhen dhe këshillohen, mendojnë. Kështu që të gjitha këto kuvende dhe bashkëbisedimet e tyre janë për hir të kësaj bote, ndërsa për hir të Zotit dhe për të kërkuar pëlqimin e Zotit nuk mbahen. Nëse ata edhe sikur bëjnë në një kuvend për dobin e njerëzve, edhe ata e bëjnë për hir të qëllimeve të kësaj bote. Nuk e marrin parasysh pëlqimin e Zotit të lartësuar, por ka edhe disa të tjerë të cilët nuk janë për hir të kësaj bote, por janë për të synuar pëlqimin e Zotit, që synojnë se si mund të afrojmë njeriun drejt Zotit, ose synojnë që si mund të shtohemi në spiritualitet. Ose njerëzit që marrin pjesë në këto kuvende marrin pjesë për të kërkuar pëlqimin e Zotit. Kështu që këtyre mbledhjeve, këto mbledhje të fundit, synojnë vetëm që çdo punë e tyre dhe çdo strategji, planifikim apo program i tyre
të synojë vetëm pëlqimin e Zotit të Madhërisëm dhe të ruhet उनमें लग nga gjërat e kota जो खुदा ताला को पसंद है dhe rezultate e mbledhjeve të tilla इस दुनिया में भी जाहिर होते हैं shfaqen edhe në këtë botë मजालिस में शामिल होने dhe pastaj njerëzit që marrin pjesë në këto lloje mbledhjesh Zoti i Madhërisëm i bekon edhe pas kësaj jete, pas vdekjes. बस Kështu që एक मोमिन का काम है një besimtar e ka për detyrë që चाहे qoftë në takimin me familjen e tij në shtëpi ose jashtë, ai të përpiqet उनमें ये që कोशिश रहे si duhet ta arri pëlqimin e Zotit dhe si duhet ta shtojë spiritualitetin और अपनी रूहानियत e tij dhe si duhet ta mirëmbajë atë. और बेहतर करना Dhe gjithashtu gjendja e besimtarëve si duhet të përmirësohet. Një besimtar मोमिन në dukje की बजाय edhe mbledhjet që bën, mbledhjet e kësaj bote që janë në dukje, pra në dukje janë mbledhjet e kësaj bote, ato nuk janë të zbrasta nga përkujtimi i Zotit. Ai përpiqet रियाज से वो परहेज करना të ruhet nga çështjet, nga gjërat e kota të kësaj bote, edhe sikur të jetë në punë, zemra e tij की याद është e lidhur me përkujtimin e Zotit të Madhërisëm. दुनियावी कामों की मजालिस में भी धोखा और दूसरों के हकूक गस्ब करने के लिए Edhe kuvendet që ai bën në çështjet e kësaj bote, चाहे वो दुनिया aty ai nuk flet për mashtrim, për kotësirat ose për të arritur, për të fituar vetëm botën, siç rëndomt në mbledhjet, takimet e बल्कि politikanëve të sotëm. अल्लाह ताला के खौफ Madje besimtari i vërtet gjithnjë synon takvan dhe pastërtinë. E pikërisht यही एक मोमिन kështu shpresohet nga një besimtar që ai t'i ketë parasysh këto gjëra. को हर वक्त मद्देनजर रखे Në Kuranin famlar, Allahu i Madhërisëm कुरान करीम में भी अल्लाह ताला ने për këtë lloj mbledhjesh i ka porositur besimtarët që ata duhet të कि सरकशी mbrojnë kuvendet e tyre nga rebelimi, nga padgjyshmëria, की नाफरमानी से nga mohimi, पर चलने वाली nga mungesa e takvas dhe nga mosbindja ndaj Zotit dhe të dërguarit të tij. Por për fat të keq, shumica e takimeve të sotme ndër muslimanët मुसलमान को janë të kundërta. Në përgjithësi, muslimanët pra në këto kuvende mendojnë तो फरमाता है për कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू të इज़ा तनाजा shkatruar pjesën tjetër të muslimanëve, ndërsa Zoti i Madhërisëm i porosit muslimanët në Kuranin famlar, ja ayyuhalladhina amanu idha tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwan wa ma'siyati ar-rasul wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. O besimtar, o ju që besuat, kur të bëni biseda të fsheta, atëherë mos bëni biseda të fsheta për mëkatin, për padëgjueshmërinë, për नेकी और तकवा mosbindjen ndaj të dërguarit, dhe से डरो por bëni biseda të fsheta për mirësinë, për takvan dhe për druajtjen ndaj Allahut, tek i cili ju do të tuboheni. Por siç u thash, që muslimanët e kanë harruar këtë porosi. आपस की फूट ने Përçarja vijon të thellohet. Allahu i Madhërisëm ka treguar shenjën e besimtarit që ruhama u bainahum, ata janë të dhemshur ndaj njëri tjetrit, janë të mëshirshëm ndaj njëri tjetrit. लेकिन Por këtu shohim यहाँ तो हमें यह ndryshe, ne shohim pamjen काफरों वाला नज़ारा që ka përshkruar Zoti i Madhërisëm për mohuesit, के बारे में फरमाया ku ai tha që
qulubuhum shatta, zemrat e tyre janë të përqara. मशवरे हैं Pra ata इसमें भी और गैरों के साथ भी। bojnë, pra këshillohen edhe me të tyre edhe me të tjerët, तो अल्लाह और उसके रसूल की dhe më shumë flasin për mosbindje ndaj të dërguarit, për zbrastin nga takva, बिल्कुल नहीं रहा। për mos frikën ndaj Zotit, ndërsa Allahu thot që kini frikë ndaj Allahut tek i cili ju do të tuboheni. Aty ku चाहते हैं qeverit, mbretërit, pasuritë e kësaj bote ose vendet perëndimore, vendet e fuqishme nuk ju hynë në punë. कोई बड़ी Tek Zoti asnjë fuqi, asnjë superfuqi nuk mund t'ju तकवा से दूर हटने की सजा से नहीं बचा सकेगी। liroje nga ndëshkimi i Zotit तो मुसलमान कहलाकर që ju vjen nga largimi nga takva. Në të vërtet, बनाने वालों और उसके पीछे दौड़ने ata që e quajnë veten musliman, por janë larg kësaj porosie, tregon vetë që ताला की nuk kanë më besim मान और यकीन खत्म हो गया। tek Zoti i Madhërisëm. Përndryshe, sikur të kishin qoftë një grim besimi, atëherë as politikanët musliman nuk do të ishin në këtë gjendje siç janë sot, e as të ashtu quajturit dietar nuk do të jenë nuk do ishin në këtë gjendje që aktualisht janë. Sidoqoftë, në këtë kohë është detyra jonë që ne कि हम ऐसी तमाम तर सोच të pastrojmë veten nga të gjitha आपको पाक कर mendimet e tilla dhe të shtojmë veten në takva dhe në frikë ndaj Zotit. वहाँ Aty gjithashtu इन लोगों तक पहुँच njerëzit ahmedianët që kanë kontakt me और ताल्लुकात muslimanët jo ahmedian, sa të kenë mundësi në rrethin e tyre, në shoqërinë e tyre, दायरे में अपने t'i këshillojnë मुसलमानों को që kjo gjendje juaja हमारी ये हालत ना सिर्फ jo vetëm që do t'ju shpjerë në robrinë e të tjerëve, gjithashtu edhe tërheq ndëshkimin e Zotit të Madhërisëm, botën që ju के पीछे तुम पड़े हुए हो kërkoni, वो भी तुम्हारे हाथ से जाएगी और दीन bota që ju po e kërkoni do t'ju largohet, ndërsa besimin ju e keni lënë që parë. Andaj është koha që ju ta fitoni, ta kini takvan e Zotit. Përndryshe do të humni gjithçka në takimet e मजालिस में kuvendeve të kësaj bote. Është njëri kuvend është edhe Kombet e Bashkuara. Ditët e fundit u zhvillua një takim. अमेरिका के सदर की तकरीर थी Një ndër fjalimet ishte edhe i presidentit të Amerikës, मगरबी të cilin e kanë analizuar shumë nga analistët edhe perëndimor. Ata kanë shkruar haptas që nga ky fjalim në vend që të vendoset paqja, अमन के ka rrezik që पैदा होने का ख्याल të shkaktohet trazira. Madje ata kanë shkruar edhe haptas që इस तकरीर से ndoshta Arabia Saudite ose disa vende islamike mund të jenë gëzuar nga fjalimi i tij. Përndryshe, fjalimi ka qenë tejet provokues për të hapur zjarr. Prandaj shtetet islamike duhet të kenë parasysh porositë e Zotit dhe duhet të ruhen nga çdo lloj trazire. बहरहाल Pra, kjo është ajo që ndodh në rëndomt në botën e muslimanëve. Edhe duke referuar kësaj ju thash, por ne gjithashtu duhet të analizojmë veten tonë. Gjithmonë duhet të kemi parasysh që djalli kurse si nuk do të duroje, कभी बर्दाश्त ta shikojë xhamatin duke përparuar. बात को तरक्की करता हुआ देख सकते Djalli sipas natyrës së vet फितरत के मुताबिक do të përpiqet maksimalisht për të krijuar përçarje dhe shqetësime edhe brenda xhamatit. Prandaj ata njerëz që nganjëherë mblidhen dhe flasin
kundër sistemit të xhamatit ose sistemit vendas të xhamatit, निज़ाम जमात या qoftë në rangun vendas, qoftë në rangun kombëtar e ndërkombëtar, në të vërtetë nganjëherë madje mund të them në të vërtetë bien në pre të djallit. Djalli nga që synon të sulmoje duke u hequr i dhemshur, ऐसे लोग भी në mbledhje të tilla, në takime të tilla, हकीकत में nganjëherë bashkohen edhe njerëz të cilët nuk janë dashakçi të xhamatit, por janë dashamir edhe ata që flasin kundër sistemit të xhamatit i pandehin si njerëz të mirë, और हमदर्दी के रंग में sepse kujtojnë se po e piketojnë të keqen në konceptin e tyre, ndërkohë po të ishte nevoja për përmirësim, atëherë तो मुल्की बाला निज़ाम तक ata thjesht duhet ta çojnë zërin deri tek presidenti i xhamatit ose tek kalifi i kohës. Dhe më pas nuk ka nevojë të përhapin fjalë në kuvende të fsheta në atë mënyrë që kanë dhimbje të madhe ndaj xhamatit. Kjo mënyrë është e gabuar dhe shkakton vetëm mëkat, mosbindje ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe largim nga takva. Ndaj Zoti i Madhrishëm i këshilloi, i porositi besimtarët të ruhen nga kuvendet të tilla. Nëse keni ankesë ndaj ndonjë përgjegjësi ose ndaj presidenti, atëherë fjalën tuaj çojeni deri në qendër ose deri te kalifi i kohës. Dhe më pas puna e antarëve të xhamatit ka përfunduar. Tashmë është puna e kalifit të kohës se si duhet të trajtojë një çështje të caktuar dhe si duhet ta zgjidh atë. Po, lutjen duhet të bëjë gjithkush, çdo ahmedian. Me dhimbje duhet të lutet për xhamatin që Zoti i Madhrishëm të mbrojë xhamatin nga çdo e keqe dhe i dhuroft njerëzit gjithmonë që ndjekin takvan dhe mirësinë. Prandaj, këtë gjë të rëndësishme gjithnjë duhet ta ketë parasysh. Sa më shumë që Zoti i Madhrishëm do të jap e përsi xhamatit, zhvillim xhamatit dhe po jep, edhe djalli do të intensifikojë punën e tij. Djalli, shejtani që ditën e parë i ka thënë Zotit të Madhrishëm, ka marrë leje prej tij që ai do t'i trazojë besimtarët, njerëzit, do t'i bëjë të rrëshqasin. Kundërshtarët e Ahmediatit, aty ku bëjnë programe haptas për ta kundërshtuar xhamatin, edhe vijojnë të bëjnë njëkohësisht në emër të dhemshurisë, duke u hequr si të dhemshur, do të bëjnë edhe plane të fsheta edhe do të kapin njerëz të thjesht ahmedian edhe do t'i bëjnë kuklla të tyre. Prandaj çdo ahmedian duhet të jetë vigjilent për këtë gjë. Allahu e mbrojt xhamatin nga çdo lloj fitne, qoftë nga brenda apo nga jashtë, dhe na dhënë të mundësi që gjithnjë të kemi në kuvende për mirësi, për takva, dhe jo për pabindshmëri ndaj të dërguarit të Allahut dhe jo për mëkat dhe jo për largimin nga takva. Për takime dhe mbledhje të ndryshme do të paraqes disa nga citatet e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe gjithashtu edhe të shërbëtorit të tij të vërtet, Hazrat Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam, duke treguar se si duhet të jetë mbledhja e një besimtari, takimi i një besimtari, dhe nëse një mbledhje e caktuar nuk është e përshtatshme për një besimtar, atëherë si duhet të reagojë ai? Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot që besimi im është që duhet të jetë edhe i çdo besimtari që kur të flas duhet të flasësh
duhet japësh argumentin e plot ose të heshtësh. Kur shikon që në një takim të caktuar po përqeshet ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ndaj Zotit, atëherë ose duhet të japësh përgjigjen e duhur atje ose duhet të largohesh nga atje. Këto janë dy gjëra. Ndërsa rruga e tretë është hipokrizia, që të ulesh në atë takim dhe të pranosh disa nga gjërat që fliten aty ose edhe të shprehesh qoftë me fjalë të buta reagimin tënd që jo nuk është e ashtu, edhe nuk të mos japësh përgjigjen e duhur haptas. Mesiu premtuar Islam thotë se kjo është hipokrizi. Kjo nuk është punë e një besimtari. Pra, ky duhet të jetë reagimi i besimtarit ndaj takimeve ku përqeshet feja, ku bëhen intriga për të minuar fen ose ku bëhen me shumë marifete biseda që e prishin besimin. Besimtari kur dëgjon fjalët kundër sistemit të xhamatit, duhet të reagojë ashpër. Edhe duhet të tregojë që nëse këto gjëra janë të drejta sipas jush, atëherë njoftojini sistemin e xhamatit, njoftojini edhe kalifin e kohës dhe mos i merrni në gojë këto gjëra. Por nëse dikush qëndron i heshtur edhe ose thjesht përmend një pakënaqësi të vogël edhe rin aty, atëherë kjo është sipas Mesihut premtuar Islam është hipokrizi. Besimtari vërtet duhet të ruhet nga këto gjëra. Në çështjen e fesë, në çështjen e sistemit, asnjëherë nuk duhet ta humbasësh sedrën. Sedra është që ose të japësh përgjigjen e duhur ose të çohesh nga ai takim dhe të largohesh. Këtë e ka sqaruar edhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në një hadith. Në një hadith thuhet që një sahab i profetit sallallahu alaihi wasallam erdhi në shërbim të tij dhe pyeti që o i dërguari i Allahut, më këshilloni. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: ki drojen ndaj Allahut dhe kur të shkosh në një takim dhe nëse ata bisedojnë sipas pëlqimit tënd, domethënë bisedojnë për mirësi dhe nuk bisedojnë për të këqija, qëndro me ta. Por nëse ata nuk bëjnë një bisedë të tillë, atëherë largohu prej tyre. Pra, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam qartësoi që cili takim duhet të jetë i papëlqyeshëm për besimtarin, jo pëlqime personale, por besimtari duhet ta pëlqejë takimin që është i pëlqyeshëm edhe tek Allahu. Pra, të mos jetë një takim ku flitet kundër sistemit të xhamatit. Një vend tjetër, Hazrat Abdullah bin Abbas tregon që një njeri pyeti të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam që me kë duhet të rim o i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ai tha: rini me ata njerëz kur ti shikoni ata juve t'ju kujtohet Zoti dhe biseda e tyre t'ju shtoje në dijen ndaj besimit dhe vepra e tyre t'ju kujtoje ahiretin. Pra, ky është ai parim udhëzues që besimtari duhet ta ketë parasysh për të zgjedhur takimet e tij. Ai duhet të jetë në ato takime ku ati ti kujtohet Zoti, ti shtohet dija ndaj besimit dhe
t'i afrohet dia pra të shikoj edhe ahiretin, sidomos tani për tabligh dhe tërbiat. Këto janë gjëra që ne duhet i diskutojmë, sepse pikërisht këto gjëra neve na kujtojnë ahiretin इंसान को dhe na इस तरह मुतवज्जह bindin që jo दुनिया की shkëlqimi i kësaj bote është gjithçka, pasuritë e kësaj bote nuk janë gjithçka, por pëlqimi i Zotit Madhrishëm është gjëja më kryesore. मकसूद होना चाहिए एक मोमिन Hadithin e parë e kemi sqaruar këtu, pra që nëse मजालिस हैं këto takime janë vetëm për çështjet e kësaj bote, një besimtar nuk duhet i pëlqej, dhe një besimtar duhet të çohet nga takimet e tilla, dhe अगर इस तरफ हमारी nëse të rinjt edhe të moshuarit do të kenë parasysh këtë gjë, shumë nga veset do të largohen nga mesi jon. नौजवानों की बहुत सी Të rinjt sidomos përfshihen shpesh në takime që नौजवान खास bëhen në emër të qefit, në emër të zbavitjes, sidomos në shoqërinë perëndimore. Edhe nga dikimi i kësaj shoqërie edhe disa nga të rinjt tan ndikohen nga takimet e tilla, përfshihen në takimet e tilla. के बाद ऐसी मजलिसों में शामिल हो जाना चाहिए Një besimtar एक मोमिन और जवान को हमेशा याद रखना चाहिए i ri, pra djalë i ri, कि अपनी जिंदगियों को gjithnjë duhet ta ketë parasysh që duhet ta ruaj veten nga takimet e tilla dhe t'i vër disa kufi और që nuk duhet t'i shkel ato. हदूद हैं Në xhamat nganjëherë ndodhin raste të tilla që për shkak të shoqërisë gabuar, कि बुरी सोच të rinjt tan ndikohen और हमारे नौजवान dhe sapo të hynë në moshën e rinis, bëjnë edhe gjeste që mund të lëndojnë tjetrin, ose komshiun, ose udhëtarin, सायों को नुकसान पहुंचा दिया ये ose kur shkojnë diku thjesht nga राह तो वैसे ही शरारत तक किसी को नुकसान marzia e rinis dëmtojnë tjetrin, edhe kur njihen pra që ata janë antarët e xhamatit, bëhen shkak i फिर जमात की बदनामी का बायस बन जाते हैं ऐसे लोग i njëllosjes. बस Kështu që edhe prindërit duhet të kenë parasysh që और सोबतों duhet t'ia zgjedhin shoqërinë fëmijëve të tyre vetë ata, नौजवान në mënyrë që kur të rriten fëmijët të jenë të aftë për ta zgjedhur सोबतों shoqërinë e tyre. और खुद भी Edhe në shtëpi ata duhet të gjallërojnë takime लगानी चाहिए të tilla vazhdimisht që tregojnë pastërtinë, që nxisin për besimin. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam një herë tha që kur एक मौके पर फरमाया një popull ose një grup njerëzish मस्जिद në xhami mblidhet për të dëgjuar fjalën e Allahut, Zoti अल्लाह ताला उन पर u dërgon qetësi dhe mëshira e tij i mbulon, dhe engjëjt और फरिश्ते उन्हें अपने i mbajnë nën krahët e tyre me bekimin e Zotit. अल्लाह ताला का बड़ा फजल है Xhamati shpesh gjen raste të tilla मौके मुयस्सर आ जाते kur organizon takime të tilla gati në çdo vend të botës. दुनिया में हर जगह Gjelse salana, mbledhje të tjera, ijtimat, dhe ato kanë programe që उनमें ऐसे प्रोग्राम përbohen nga për tërbiat ose për të shtuar dijen, për ta kujtuar Zotin e Madhrishëm, pra për dhikr. Sot për shembull këtu është po zhvillohet ijtimaja e Lajna Imailahut. Edhe ato duhet të dinë që shumica e programeve të tyre duhet të jetë për çështjen e besimit, për të shtuar dijen ndaj besimit, dhe pjesëmarrëset, gratë pjesëmarrëse duhet të dinë që ato nuk kanë ardhur për të marrë pjesë në ndonjë koncert. मेले में शामिल होने के लिए नहीं आई Andaj duhet ta përmbushin pjesëmarrjen, qëllimin e pjesëmarrjes së tyre. Vazhdimisht duhet të diskutojnë për fenë. Edhe sikur të mos zhvillohet në një program në ndonjë kohë të caktuar, prapë se prapë në takimet e tyre në vend që të flasin për gjëra të kota, të diskutojnë për gjëra konstruktive dhe të ruhen nga fjalë të kota dhe ta
mos harxojnë kohën e tyre në çështje të kota. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam një herë tha që njerëzit kur ulen në një takim të caktuar, mblidhen në një takim të caktuar dhe nuk e përmendin Allahun, e këtë takim, ditën e gjykimit, ditën e kiametit, ata do ta shohin me dëshpërim. Prandaj, pjesëmarrësit që kanë ardhur për ijtiman, le ta dinë që duhet ta përmbushin qëllimin e ardhjes së tyre dhe kohën e tyre në vend që të harxojnë në çejf apo thashë theme apo gjëra çëshërake, duhet ta kalojnë në përkujtimin e Zotit në mënyrë që ditën e kiametit ne takimet tona të mos i shohim me dëshpërim, për të ndjekur takvan dhe për të kaluar kohën me njerëzit që kanë takva. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka këshilluar duke thënë që mos ulni përveç me besimtarin dhe askush nuk do të ndajë bukën me ju përveç se një njeri që ka takva. Njeriu në jetën e tij ka kontakte të ndryshme, qoftë me muslimanët, qoftë me jo muslimanët, dhe nuk është e mundur që ai të mos ketë kontakt me ndonjë jo besimtar. Kuptimi i porosisë së profetit sallallahu alaihi wasallam është që miqësia juaj e ngushtë dhe shpesh takimet tuaja duhet të jenë me ata njerëz që janë të fortë në besim dhe që ndjekin takvan në mënyrë që edhe ju të shtoheni në takva. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot: një metodë e përmirësimit shpirtëror është ajo që thot Zoti, kunu ma'as sadiqin, do të thënë shoqërohuni me të vërtetët, do të thënë ata njerëz të cilët edhe në fjalë, edhe në vepra, edhe në gjendje bazohen mbi të vërtetën, shoqërohuni me ta. Pra, edhe bisedat e tyre të jenë mbi të vërtetën, edhe veprat e tyre të jenë mbi të vërtetën, dhe çdo gjendje e tyre të rrezatojë të vërtetën. Këta janë njerëz të mirë, thot Zoti. Përpara kësaj pjese Zoti tha: ja ayyuhalladhina amanu taqullaha, o ju që besuat, kini drojen ndaj Allahut. Kjo do të thotë që së pari duhet ta keni besimin dhe më pas, duke ndjekur praktikën e profetit, të largoheni nga e keqja dhe të shoqëroheni me të vërtetët. Shoqërimi ka ndikim të fortë që përbrenda vjen duke u shtuar. Një njeri që shkon tek prostitutat edhe më pas thot: por unë nuk bëj zina, nuk bëj kurvëri, atij duhet i themi që ti do ta bësh një ditë, sepse një ditë do të përfshihesh në ndikimin e shoqërisë, sepse shoqëria ka ndikim. Po ashtu, një njeri që frekuenton aty ku pihet alkooli dhe vazhdimisht thosë se unë nuk pi alkool, do vi një ditë kur ai do ta konsumojë atë. Prandaj, gjithnjë kemi nevojë të largohemi nga shoqëria e keqe. Në tregti, në punë të përditshme, zakonisht kemi marrëdhënie me të tjerët, por këto marrëdhënie duhet të kenë ca kufi. Nuk duhet që ne të shoqërohemi edhe në bisedat e tyre të kota. Shumë nga veset dhe likësit ne i fitojmë për shkak të këtyre shoqërive. Madje edhe këtu disa gra angleze kanë treguar që bashortët tanë ishin shumë të mirë, por për shkak të një shoqërie të gabuar, tani ata janë krejtësisht ndryshe, kanë devijuar. Pra këtë gjë e kuptojnë edhe jo muslimanët. Andaj ne duhet të jemi më të vëmendshëm se sa ato. Për të parandaluar këtë gjë, Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tha që shoqërimi juaj me njerëzit pa fe dhe ushqimi juaj me ta do t'ju largojë nga besimi dhe takva. Po, për tabligh, për të përhapur fjalë të mira, patjetër kemi nevojë që të krijojmë kontakte. Pa këtë nuk bëjmë dot tabligh, por për këtë ne na duhet që t'i sillim ata në shoqërinë tonë.
sepse këto takime tona që janë për të mirat do të bëjnë ndikim te ta dhe njerëzit që marrin pjesë në takimet tona, shumica prej tyre shprehin që duke ardhur këtu ne kemi ndryshuar veten tonë, ne kemi ndjer që ishim në një vend shumë të pastër, duke treguar ndikimin e shoqërisë në një vend tjetër. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot që njeriu kur ulet pranë një njeriu të devotshëm, të vërtet, ai shtohet në vërtetësi, por ai që heq dorë nga shoqërimi i tillë dhe shoqërohet me të ligët, ligësia ndikon tek ai. Për këtë arsye në hadith dhe në Kuranin famlar kemi vazhdimisht theksim, porosi të theksuar që duhet të shoqërohemi me të vërtetët dhe thuhet që aty ku bëhet përqeshje ndaj Zotit dhe të dërguarit duhet të çohemi nga ai vend, sepse ai që nuk e bën një gjë të tillë edhe ai llogaritet pjesëtar i asaj shoqërie. Prandaj sa shumë është e nevojshme që njeriu të praktikojë porosin e Zotit që thot shoqërohuni me të vërtetët. Në hadith thuhet që Zoti do të dërgojë engjëj dhe ata vinë dhe shikojnë edhe pastaj kthehen dhe Zoti i pyet çfarë keni parë. Ata thonë se ne kemi parë një takim ku njerëzit po bisedonin për ty, por njëri prej tyre ishte aty nuk bisedonte, nuk ishte me ta. Zoti i Madhrishëm thotë se jo, edhe ai është me ta, sepse innahum qaumun la yashqa jalisuhum, sepse ata janë njerëz që edhe shoqëruesi i tyre nuk do të mbetet i pafat. Pra kjo tregon që sa shumë ndikim ka njerëzit e vërtet. I fatkeq është ai që nuk ka një shoqëri të tillë. Kështu që pjesëmarrësit e këtyre takimeve tërheqin bekimet e Zotit dhe këto takime janë pikërisht ato ku përmendet Zoti. Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që ka shumë që me goje pranojnë e përmendin Zotin e Madhrishëm, por kur analizon kupton që ata kanë vetëm ateizëm, sepse kur përfshihen në punë të kësaj bote nuk e ndjejnë frikën ndaj Zotit edhe madhështinë e Tij. Prandaj është e nevojshme që ju të bëni sa më shumë lutje dhe t'i kërkoni Zotit njohjen ndaj Tij, sepse pa këtë nuk e gjeni dot bindjen e plot, besimin e plot. Atë do ta gjeni atëherë kur ju do të jeni të bindur që largimi nga Zoti është një vdekje. Mesihu ibn Islam thotë se aty ku duhet të bëni lutje për të shpëtuar nga mëkati, duhet të bëni edhe përpjekje. Të gjitha takimet, të gjitha mbledhjet, të cilat juve ju nxisin për mëkat, duhet t'i braktisni dhe gjithashtu duhet të luteni që dhe mbajni mend që nga këto katastrofa, gjëma që vinë për shkak të fatit, nuk mund të shpëtoni derisa nuk ju vjen ndihma e Zotit. Edhe në namaz që falim 5 vakte na nxit që na tregon që nëse Zoti nuk na shpëton nga epshet dhe nga dëshirat e nefsit, ne nuk mund të shpëtojmë dot. Namazi nuk do të thotë që të falni thjesht si çukit pula, pra si ushtrime fizike, por namazi do ta krijojë atë gjendje që t'ju friksojë zemrën edhe ju të derdheni si ujë te pragu i Zotit. Mundohuni të krijoni përgjërim sa të keni mundësi dhe me ngashërim t'i kërkoni Zotit që t'ju laje ai. Nëse njeriu do të tregojë këtë qëndrueshmëri, atëherë do ta shikojë që gjatë ditës ose gjatë natës atij do t'i zbres një dritë e cila do ta zbeh nefsin amara, ashtu si gjarpri ka një helm, edhe nefsi amara ka një helm vdekjeprurës. Por ai që ka krijuar këtë nefs e ka krijuar edhe ilaçin kundër tij. Pra Zoti ka edhe ilaçin kundër liksisë. Prandaj duhet të përulemi para tij dhe atij duhet i kërkojmë ndihmë. Dhe që ai të na ruajë nga ndikimet e këqija të shoqërisë. Në një hadith thuhet që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam praktikonte që kur përfundonte në një takim lutej që o Allah, ti je i shenjtë
pasha lavdin tënde, unë dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje, unë kërkoj falje prej teje, edhe kthehem tek ti një herë tjetër. Ai tha që ka disa fjalë të cilat çdo kush që thot përpara se të çohet nga një takim 3 herë Allahu i Madhrishëm për shkak të atyre fjalëve, ato mëkate që mund t'i ketë bërë në atë takim do t'i mbulojë dhe njeriu që t'i ketë thënë këto fjalë në një takim të mirë, Zoti do t'i vlerësojë të mirat që ai ka bërë. Dhe ato fjalë janë subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilejka. Domethënë, o Allah, ti je i shenjtë me gjithë lavdin tënde, nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje. Unë kërkoj falje dhe vetëm tek ti kthehem. Prandaj ato gjëra që janë të papëlqyeshme tek unë pendohem nga ato dhe po kthehem te ti, edhe ti më mbulo. Dhe ti më mbro nga ndikimet e tyre të këqija. Dhe më mundso që të përfitoj sa më shumë nga dobit e takimeve të mira. Siç tha Hazrat Mesiu Premtu alayhi salatu wasalam, që derisa nuk vjen ndihma e Zotit, nuk mund të kemi zgjidhje, rrugdalje. Prandaj gjithnjë duhet i kërkojmë ndihmë Allahut të Madhrishëm. Allahu na bë që gjithnjë ne të ruhemi nga takimet e këqija dhe edhe sikur larg qoftë të përfshihemi në një takim, të jemi të mbrojtur nga ndikimi i tij. Gjithnjë të kërkojmë takime të pastra, njerëz të pastër dhe gjithnjë të jemi të fitojmë bekimet e këtyre takimeve. Allahu na ruajt nga ndikimet e shejtanit, na mëshiroft dhe na falt dhe gjithnjë na bëf që të jemi të lidhur me sistemin e xhamatit dhe me kalifatin dhe na ruajt nga çdo fitne dhe nga çdo sherr që krijohet brenda xhamatit. Pas namazit do të udhëheq një xhenaze ghaib e cila është e vllait ton afrikan nderuar Bilal Abdussalam sahibi, që ishte nga Philadelphia. Më 13 shtator ai ndroi jetë, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Këtë vit kishte marrë pjesë edhe në Gjelsa Salanën e Anglisë dhe ditën e parë në darkë kur kishte edhe vazhdonte programi i Pan African Association, ai paprit mas pati një sulm pra paralizë. Me njëherë u qua në spital, aty u mjekua për disa ditë madje, qëndroi edhe pas gjelsës, kur ishte përmirësuar, duke ishte përmirësuar, më kishte ardhur edhe për të më takuar, edhe mua më duke i shëndetshëm dhe më pas u kthye në Amerikë. Ai lindi më 1934 në Florida. Në moshën 6 vjeçare i vdiqën prindërit. Kështu që në moshën 8 vjeçare ai u regjistrua në një konvikt ku mësoi Biblën dhe pastaj punoi në punë të ndryshme. Për pak kohë ishte edhe në ushtri. Në 57-ën ai u zgjodh ministri i gospelit, pra që kishte të drejtën të organizonte meshën dhe ceremonitë e tjera. Sidoqoftë, ai kishte disa rezerva ndaj mësimeve të krishterimit. Në vitin 1960 ai takoi një musliman sunni, i cili ja dha Kur'anin, përkthimin e Kur'anit, por ai përkthimi ishte i Xhamatit Musliman Ahmedia. Ai e lexoi dhe pastaj takoi përsëri muslimanin dhe pyeti se kush e ka përkthyer. Ai tha që këta e kanë përkthyer Ahmedianët, por ata nuk janë musliman, por librat i kanë shumë të mirë. Ai hulumtoi dhe arriti të kontaktojë një Ahmedian, shkoi në dyqani i tij pa fytyrën fotografinë e Mesihut sallallahu alaihi wasallam dhe pyeti se ky është Mesiu premtuar i Imam Mehdiu. Më pas ai e pranoi xhamatin. Edhe në Philadelphia bëri shumë tabligh, kishte shumë dëshirë të mësonte Kur'anin, udhëtonte 4 orë për të ardhur nga Petersburgu deri në Philadelphia, nga vendi i tij deri në Petersburg për të mësuar Kur'anin.
qëndroi edhe në pozitën e presidentit të xhamatit në Philadelphia edhe në amilan kombëtare në disa poste. Ai për pak kohë kishte dedikuar edhe jetën edhe punoi si misionar në Baltimore. E më pas vijoi punët në tabligh. Gjithnjë kishte dashuri të fliuar ndaj kalifatit, edhe bindje ndaj sistemit të xhamatit e kishte të shkallës shumë të lartë. Në 75-ën mori pjesë në Gjeltë Salanën e Kadianit. Tani po ndërtohet xhamia e Philadelphias edhe ai kishte shumë dëshirë dhe u përpoq shumë që ky xhami të ndërtohej sa më shpejt. Çdo ditë vinte edhe në atë kabinën që është pranë xhamisë, kalonte gjithë ditën duke bërë dua, duke lutur, duke falur namaz. Pra përpiqej që xhamia të përfundonte sa më shpejt, inshallah taala, sa më shpejt do të përfundojë kjo xhami së ndërtuari. Bashortja e tij e Sinstin që është pastore dhe nuk është ahmediane, por gjithnjë ai ka pasur lidhje shumë miqësore me të. Ai la pas 2 djemë dhe 2 vajza. Një djalë Umar Abdus Salami e pranoi xhamatin në vitin 1993, të tjerët nuk janë ahmedian. Misionari i Amerikës Abdullah Diba Sahib shkruan, ishte një antar shumë aktiv i xhamatit të Amerikës, shumë i dashur, shpesh ndihmonte njerëz që ishin në nevojë, kishte një lidhje të veçantë me të rinjt, edhe përpiqej për t'i përmirësuar ata në çështjet e terbiatit. Shumë nga të rinjt që ishin të posaçëruar u ndryshoi jetën. Dhe një pjesë e madhe e të rinjve sot janë bërë pjesë aktive e xhamatit për shkak të edukimit të tij. Kur ishte sëmur në spital, ai kishte lënë porosi që të jesteku i tij të ishte një Kur'an gjithnjë. Dhe kur këtu u smur, tha që Zoti më dha një jetë të re sepse kam disa punë pa bëra edhe ato duhet i përfundoje. Siç u thash edhe më përpara, ai kishte shumë dashuri ndaj kalifatit. Çdo herë kur më takonte kishte një ngrohtësi dhe buzëqeshje e sinqeritet në fytyrë. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe e mëshiroft, dhe edhe fëmijët e tij të tjerë i bëft të pranonin xhamatin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر